Pas prolongimit të datës së fillimit të gjysmëvjetorit të dytë të vitit shkollor 2018-2019, nesër në të gjitha shkollat fillore dhe të mesme të vendit do të fillojë mësimi në gjysmëvjetorin e dytë. Nga sektori për veprimtari publike pranë komunës së Tetovës, gjegjësisht sektori për arsim, bëjnë të ditur se të gjitha shkollat e komunës së Tetovës janë gati për të filluar mbar gjysmëvjetorin e dytë. Siç e dini, ditën e diellëm planuam një njoftim nga ana e Ministrisë për Arsim dhe Shkencë, respektivisht Qeveria e Republikës së Maqedonisë, për prolongim të gjysmëvjetorit për 2 ditë. Ne e respektuam vendimin e marrë nga ana e qeverisë, kështu që në kuadër të atij vendimi, fillimi i gjysmëvjetorit të dytë është e paraqitur për ditën e nesërme të mërkurën, dhe ne do të respektojmë vendimin dhe nga dita e nesërme do të fillojë gjysmëvjetori i dytë për vitin shkollor 2018-2019. Përndryshe, data e fillimit të gjysmëvjetorit të dytë është e prolonguar për 2 ditë për shkak të nivelit të lartë të ndotjes së ajrit në disa qytete të Maqedonisë.